Shikues të nderuar, ju përshëndes. Unë jam Arlind Isa, ky është Newsroom në ABC News. Për fitoren e mandatit të katërt, Partia Socialiste do të shkojë me emra të rinj drejtuesish politik për zgjedhjet e 2025-s. Tiranën, si qarku më të madh në vend që synon shtim të mandateve, ja ka besuar tre bashkëdrejtuesve, Elisa Spiropalit, Erion Veliaj dhe Ogerta Manastirliut. Kjo është edhe arsyeja se pse një trojkë do të drejtojë Socialistët e Tiranës, që sikurse pohon për ABC News një burim i rëndësishëm politik në Partinë Socialiste, se cili do të ketë një fokus të posaçëm në qarkun që do të nxjerrë 40 deputet. Me emra të rinj dhe rokad ministrash, Partia Socialiste do të shkojë në zgjedhjet e 2025-s me drejtues të rinj politik për qarqet. Në asamblenë e partisë, kryesocialisti Edi Rama delegoi emra të rinj për punën drejt zgjedhjeve parlamentare të pranverës së ardhshme. Barën e drejtimi politik të qarku Tiranë do të ndajnë Elisa Spiropali, Erion Veliaj dhe Ogerta Manastirliu. Në Durrës Emiriana Sako, në Shkodër Benet Beci, në Lezh një nga Dibra, në Kukës Pandeli Majko, në Elbasan Arbian Mazniku, në Fjerë Belinda Balluku. Tirana shton ekipin politik pasi shtohen mandatet. Një burim i rëndësishëm politik në Partinë Socialiste, po unë kështu arsyen përse një trojkë me Elisa Spiropalin, Erion Veliajn dhe Ogerta Manastirliun do të drejtoj socialistët në Tiranë, se cili me një fokus të posaçëm në qarkun që do të nxjerrë 40 deputet. Por, deputetet që kanë më shumë se një mandat, do të vendosen përball një tjetër sfide, pasi do të garojnë në lista të hapura, në zgjedhjet parlamentare të 2025-s në Shqipëri. Në bazë të ligjit të ri zgjedhor, pjesëtarët e përfaqësuese son do të jenë, mos gabohem, 187. 140 prej tyre në listën e votimit për garën e hapur në popull dhe 47 në listën e mbyllur të partisë. Është e udhës të ndaj me ju që sot se më e mira është që deputetët me më shumë se një mandat, pa përjashtuar dhe drejtuesit politik të qarqeve që hynë në këtë kategori, ku bëj pjesë edhe unë personalisht, të jenë në gardë hapur, si të gjithë tjerët. Ndryshimet në qarkun e Fjerit, Beratit, Dibrës dhe Elbasanit u pasuan me një postë ri për diasporën, teksa shqiptarët jashtë vendit pritet që të shprehin vullnetin e tyre me votë për herë të parë në 2025-ën. Drejtimin e saj do ta marrë Taulan Balla, i cili në këtë asamble ula jashtë listës së drejtuesve politik të qarqeve. Një tjetër emër i përjashtuar është Damian Gjiknuri, i cili zëvendësohet nga Arbian Mazdiku për drejtimin e qarkut të Elbasanit. Me synim të qartë për një mandat të katërt qeverisës, kryeministri Rama ka sfiduar opozitën, për të cilën deklaroi se nuk mund të fitojë më shumë se 25 mandate. Duke i kthyer 3 dekada pas. Në zgjedhje ashme, PD-ja zor se do të marë më shumë mandate se në vitin 1997. Mbajeni shënim. I vetmi ndryshim është se atëhere e tërë Shqipëria ishte në umnerën kura ajo parti. Ndërsa këtë herë, Humnera është destinacion ekskluziv i vetëm asaj partie. Nga votimet brenda socialistëve, Blendi Klosi u rikonfirmua në postin e sekretarit të përgjithshëm, ndërsa kryesia e socialistëve priti ndryshime. Kjo strukturë u mlodh të honën në Selin Roz, ku kryeministri Rama ndau porositë kryesore në prag të sezonit të ri parlamentar. Seanca e sejintes nisi me interpelancën e kreut të shtetit lidhur me akuzat e opozitës për ngarkesat e dërguara nga Durrësi drejt Tajlandës. Edi Rama ju dha fund aludimeve për transportin e mbetjeve të dyshuara toksike, duke sqaruar se në përputhje me konventën e Bazelit nuk është kryer asnjë shkelje. Eksporti i madhrave në fjalë nuk është eksport mbetjesh të rrezikshme. Gjithashtu, praktika doganore e këtyre eksporteve ka të bashkëngjitur certifikatën analizës mallit nga laboratori i një vendi të Bashkimit Evropian, i cili konfirmon deklarimin e subjektit.
Hetimi i nisur për këtë çështje do të hedh dritë mbi të vërtetën. Deklarimi i ngarkesës si mall i rrezikshëm apo mbetje e rrezikshme është detyrim ekskluziv i eksportusit apo importusit. Me tone ironike dhe shesharake ndaj Gazmend Bardhit, kryeministri rikujtoi përçarjen e opozitës. Po mua më duhet malli i të shkretit lul, tutorit të më parshëm të këti figurës që foli. Ndonëse për autorizime dhe dokumentacionin për katës të ngarkesës, kreu i qeveris dha një përgjigje, Gazmend Bardhi nuk ndroj argument. Ligjërisht keni përgjegjësin për të kontrolluar çdo gjë që hyn dhe del në portin e Durrësit. Zotria e pret ekspertizën me gojën hapur dhe kokën lartë, i futet ekspertiza në gojë nga lartë, e rrotullon në gojë ekspertizën gjërë dhe gjatë dhe vjen ta përshty këtu se flet zotria për kush jam unë e kush e zotria për fjalë që kemi thënë. Po nëse unë nuk gaboj, është zotria që tha, po erdi Saliu me flamurin në godinë, unë do iki nga politika. Nuk iku nga politika, iku nga godina bashkë me flamurin për të bajtu kokën lartë e për të parë Saliun. Por, me vijimin e takimeve në një analizë për punën dhe detyrat, Edi Rama ka mbledhur deputetet socialist në një ritrit në Elbasan, pas ati në dajt me ministrat e kabinetit qeveritar. Ndonse takimit ju bashkua pas përfundimit të mbledhjes, kryeministri ju ka deleguar socialistëve, porosit në nisje të sezonit të ri. Takimi ka nisur me fjallën e kryetarit të grupit të Parti Socialiste, Niko Peleshit, kryetarit së Kuvendit dhe Tauland Balës, të cilit i është deleguar vota e diasporës, dhe socialistët e kanë përfshirë të njëjtën si pjesë të tryezës së tyre. Sipas kodit zgjedhor, regjistrimi i emigrantëve nis në janar dhe përfundon në mars. Diskutimet për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian u pasuan nga puna për antikorrupsionin dhe zbatimin e rekomandimeve të ndërkombëtarëve. Me fjalën e drejtuesit të komisionit Fatmir Xhafaj dhe Erjon Braçes, Shqipëria do të ketë një konferencë të dytë ndërqeveritare me Bashkimin Evropian përpara përfundimit të këtij viti, për çeljen e negociatave. Kuvendi është institucioni i cili ka rol kyç për parafrimin e legjislacionit dhe standardeve ndërkombëtare. Fokus të veçantë në këtë takim informal të Kampit Roz ka patur komunikimi. Deputetëve ju është kërkuar angazhim me qytetarët, por edhe me mediat për të rritur transparencën. Këto mbledhje të një pasnjëshme të socialistëve vijnë pak muaj përpara parlamentareve të 2025-s, për të cilat qeveria Rama e ka synimin e qartë për një mandat të katërt. Sali Berisha merret zyrtarisht i pandehur. Ish kryeministri është vendosur në akuzë nga prokurorët e SPAK-ut lidhur me privatizimin e ish kompleksit Partizani. Pas daljes nga SPAK, Berisha sulmoi sërish Altin Dumanin, ndërsa thiri militantët dhe deputetët besnik që të protestojnë, por thirrja u pasua vetëm nga disa deklarata politike, ndërsa kryetari i Partisë Demokratike u rikthye në shtëpi, ku do të vazhdojë të qëndrojë në arrest shtëpie. Dhëndri i tij, Jamar Bërmaltezi, ndërkohë që njësoj si Berisha mbahet i izoluar në banes, u mor i pandehur edhe për pastrim parash. Pas 8 muaj izoluar, Sali Berisha zbriti nga kati 8. Por të gjitha rrugët e çojnë vetëm në SPAK, ku i rrethuar nga mbështetës së tij i hyri në prokurinë e posaçme, të mërkurën si një triumfator. Por doli si i pandehur për korrupsion pasiv, për privatizimin e ish kompleksit Partizani. Ato që kanë patur, asgjë tjetër, s'mund të kenë. Asgjë tjetër përveç 500 faqe mashtrime, mashtrime, mashtrime. Total. Ato që kanë thënë për para. Në ka korruptuar dhëndrin. Por nuk do të bëjtë njëti nga bimë si në fillim, duke refuzuar kërkesat për të paraqitur,
kur do të thirret në SPAK në vijim. Tashmë që çështja do kalojë në gjykat, do paraqiteni në gjykat? Kush po jam paraqitur SPAK? Është ashtu. Masat u vendosen për djenin tanë edhe të kujdo pa më thirrur, pa më pyetur. Masat i kanë vendosur në kundërshtim me kushtetutën pa më pyetur. Para prokurorëve të posaçëm nuk qëndroi më gjatë se rreth 20 minuta, por duket se sulmin e kanë mbrojtjen më të mirë. Ky është shpella e krimit të organizuar në Shqipëri, organizata më e rrezikshme kriminale në Shqipëri dhe në Europë. Kjo bëhet edhe më e dukshme teksa mbështetësit e tij shoqëronin me thirrje pro tij. Para dyerve të SPAK Berisha pati thirrur militantët e vet, por edhe kryetari i grupit parlamentar demokrat Gazmend Bardhi mobilizoi deputetët mbështetës së tij për të mos munguar, edhe pse vet ai në vijimsi ka deklaruar se mbështet SPAK-un dhe punën që bën. Ndoshta në vijim mbështetësit e Berishës do të dalin sërish para SPAK, por deri në momentin që do të nisë gjykimi, ish kryeministri do të vijojë të flasë çdo mbrëmje nga balkoni katit të 8 i banesës së tij, ku ai u rikthye sërish për të vijuar izolimin, të paktën derisa gjykata do vendos ndryshe për të. Ndërkohë, pagesa në drejtim të një këngëtar italian për fushatën elektorale të Partisë Demokratike gjatë vitit 2013, por edhe pagesa në drejtim të avokatit francez të ish-kryeministrit Sali Berisha për procesin gjyqësor ndaj sekretarit amerikan të shtetit Antony Blinken për shpallën e tij non grata, por edhe disa fatura për shërbime shëndetësore në drejtim të familjes Berisha janë evidentuar nga prokurorët e posaçëm si episode korruptive në lidhje me hetimet për dosjen Partizani. Sipas SPAK, shtetasi Fatmir Bektashi akuzohet se nëpërmjet shoqërisë Homeplan i ka kaluar shumë parash ja marrë për Maltezit, dhëndrit të Sali Berishës, me qëllim që ai të përvetësonte sipërfaqen e tokës në zonën e ish-kompleksit Partizani me ndihmën e vjerit të tij Sali Berisha, që në atë kohë mbante postin e kryeministrit. SPAK gjithashtu ka dyshime se në drejtim të fondacionit të themeluar nga bashkëshortja e ish-kryeministrit Liri Berisha janë derdhur shumë parash nga Jamar Brëmaltezi, që në të vërtet posedohen nga ish-kryeministri. Dy vëllezër u vranë në një fshat të Roskovecit, Lavdimir dhe Gramos Kurta ju qulluan me armë në lokalin e tyre nga një 49 vjeçar që kishte shkuar të sqaroi me ta pas një sherri të ndodhur mbrëmjen e së hënës mes fëmijëve të tyre. Autori Altin Kuka është dorëzuar menjëherë pas krimit, ndërsa policia arrestoi edhe dy djemtë të tij. Dy persona u vranë me armë zjarri të martë në Roskovec, ngjarja ndodhi rreth orës 14:30 minuta në fshatin Kurjan, ku Altin Kuka qelloi me automatik ndaj vëllezërve Gramos dhe Lavdimir Kurtaj, teksa po qëndronin në lokalin e tyre. Ata u transportuan më njëherë në spital, por nuk ja dolën të mbijetonin për shkak të plagëve të shumta. Shkak i krimit të rënd, dyshohet të ketë qenë konflikti i një ditë më parë mes fëmijëve të autorit dhe fëmijëve të vëllezërve Kurtaj. 49 vjeçari kishte shkuar të sqarohej për sherrin e djemve, por gjatë debatit qelloi me breshëri plumbash ndaj bashkëfshatarëve të tij. Pas vrasjes, Kuka u vetë dorëzua në komisariat, ndërsa policia vuri në pranga edhe dy djemtë e tij, Mauricio dhe Ervis Kuka, si dhe një të afërm të tyre, i cili dyshohet se i përkrahu në krimin e rënd. Policia sekuestroi armën e krimit, ndërsa në vendngjarje mlodhi prova e dëshmi që mund t'i shërbejnë zbardhjes së vrasjes së dy fisht. Këto ishin zhvillimet kryesore të javës të përmbledhura në Newsroom këtu në ABC News. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë miropafshim.